Greqia ka kryuar forcën e lenë të Arabisë Saudite dhe ka pajisur atë me një sistem antiajror me 26 veprimi patriot për të forcuar mbrojtjen ajrore dhe mbrojtjen raketore të kësaj mbretërie. Dislokimi përfshin dy sisteme patriot, teknik dhe personel nga forcat ajrore greke. Kjo është pjesë e kuadrit të zbatimit të iniciativës ndërkombëtare, koncepti integruar i mbrojtjes ajrore dhe raketave, thuhet në një njoftim të Ministrisë Greke të Mbrojtjes. Një ceremoni përshëndetëse për forcën helene të Arabisë Saudite u zhvillua në bazën ajrore Tanagra, në praninë e ministrit të mbrojtjes Nikolas Panagiotopoulos. Në fjalimin e tij, shefi i forcës së mbrojtjes ndërkombëtare greke, generali Konstantinos Flores, theksoi përfitimet për forcat ajrore greke dhe nga pjesëmarrja në një mjedis të ri operacional përmes rritjes së ndërveprimit, bashkëpunimit dhe shkëmbimit të një urive me personelin e forcave të armatosura të Arabisë Saudite. Ai vuri në dukje se qëllimi i dislokimit të raketave Patriot është të kontribuojë në promovimin e sigurisë dhe stabilitetin në Mesdhehun Lindor dhe Lindjen e Mesme. Arabia Saudite me Turqinë, rivalet e mëdhenj grek, kanë pasur gjithmonë marrëdhënie që janë luhatur mes bashkëpunimit të aleancave dhe armicive e mosbesimit.